Elon Musk do të shpëtoj dy astronautët e NASA-s që mbetën të bllokuar në stacionin hapsinor. Dy astronautët e NASA-s që kanë ngecur në hapsir prej më shumë se 2 muajsh, do të mund të rikthehen sërish në tokë në shkurt të vitit 2025 përmes SpaceX të Elon Musk. NASA bëri me dje sania kozmike me të cilën kanë udhëtuar në stacionin hapsinor të hapsirës Sunita Williams dhe Barry Wilmore do të rikthehen në tokë pa ekuipazh. Dy astronautët menduan se misioni i tyre në hapsirë do të zgjaste thjesht e ditë, por tashmë do të kalojnë me muaj të tërë në hapsirë. Anja kozmike pësoj probleme gjatë rrugëtimit për në stacionin hapsinor, duke përfshirë rrjedhjen e heliumit, çka përbën rrezik për jetën e dy astronautëve. Boeing dhe SpaceX morën kontrata miliarda dollarshe nga NASA për të kthyer disa misione dhe fluturime në hapsirë për astronautët e saj. Boeing u shpërblye me 4.2 miliard dollar, ndërsa SpaceX e themeluar nga Elon Musk 2.6 miliard dollar. Deri më tani SpaceX ka bërë 9 fluturime me ekuipazh në hapësirë në bashkëpunim me NASA si dhe disa misione të tjera, por për Boeing ky është misioni i parë me ekuipazh. Inxhinierët e Boeing dhe NASA kanë kaluar me muaj të tërë për të kuptuar dhe përmirësuar çështjet teknike të anijes Starliner, duke kryer teste dhe mbledhur informacione si në hapsirë ashtu edhe në tokë. Aktualisht presa e tyre është të gjejnë gjenezën e problemit dhe të kthejnë sa më shpejt në shtëpi astronautët. Bill Nelson, administratori i NASA-s, u shpreh në një konferencë për shtyp se Boeing dhe NASA kanë punuar ngushtësisht për të bërë përmirësime në anijen kozmike. Është marrë vendimi për të zgjatur qëndrimin e astronautëve në ISS deri në shkurt të vitit 2025 dhe ata do të kthehen me anijen kozmike Crew Dragon, u shpreh ai. Kjo kushtes e lejon SpaceX të nisë anijen e fundit të shtatorit. Anija kozmike supozohet të kishte fillimisht 4 anëtarë në bord, por do të ketë 2. Kjo i krijon hapësirë të dy astronautëve në hapësirë që t'i bashkojnë bordit. NASA shprehur se të dy astronautët kanë përfunduar më parë qëndrime afatgjata në hapësirë dhe i din rreziqet fluturuese testuese, duke përfshirë edhe qëndrimin më të gjatë në stacion. Mëtej u tha se të dy astronautët i mbështesin plotësisht planet e rikthimit të tyre dhe do të kalojnë muaj të ardhshëm duke bërë punë shkencore, ndoshta edhe duke bërë shëtitje në hapësirë. Wilmore, 61 vjeç, dhe Williams, 58 vjeç, u nisën në qershor me anijen kozmike drejt hapsirës, por anija hasi probleme. Ata mbërritën të sigurt në stacionin hapsinor, por duhet të kthehen në shtëpi në një mënyrë që nuk u rrezikohet jeta. NASA e cilësoi si të pasigurt anijen kozmike dhe përmes një deklarate, zyrtarët e NASA-s bën me dije se do të shqyrtonin mundësinë e kthimit të tyre në tokë.